hollin të militantes, mos bindja civile e së hënës? Nuk kam në hatje, por ato që kemi parë, ka rezultuar që nuk kam mjaftuar kjo, protestat e PD-s dhe çfarë ka bërë aktivistët e PD-s. Por rritë merim vetëm me PD-n sot, me që kemi zotin Noka. Në qofë se kemi mos bindje civile, mos bindje fillon nga Partia Demokratike që nuk e një spakun. Dhe ku nuk e një spakun, nuk qonë pa ditë spak për deputetet e PS-s. Nuk shkon në kohë është spak për çfarë ndodhë që të kanë manipuluar dhe të kanë kërcënuar. Zotin Noka thotë nuk është kjo objektiv. Sepse bësh to legitimon spakun. Jo. Po kanë rrugë tjetër, Rezultia Bilekaj, përveç se denoncimet e tyre t'i adresojnë në rrugë formale në spaku. O të bësh opozit në brenda institucioneve, ose jashtë institucioneve. Ose nuk e njojnë. Ose i bojkotojnë institucionet, Veglat e Ramës, ose se bëhet fërë prejtë nga Veglat e Ramës, dënoj Ramën. Kjo do t'ishte radikalizëm i plot. Se e gjonë t'i spaket i Ramën, kure t'i që është një shdo komunikimi institucional, Zotin Noka? Jo, a them unë, pëse që. Mos bindja civile, për jo a them, do të zbres në teren në të gjitha format e saj. Por, ne këtë pyetjen e kanë bërë shpesh gazetarët, pse ne e qojmë në spak denoncimet? Ta them unë. Sot është skap i partisë, por nesër nuk do jenë ushtarët e partisë skap, se shtetë do të ketë shqiptare edhe pas 5 vjetës, 10 vjetës. Ne duhet lëmë gjurëmët tona për shtetin e së drejtës dhe për shtetin ligjorë. Ne duhet bëjmë çdo denoncim. Do t'i qojmë atje edhe për divërtetuar shqiptare që këta janë ja ku janë janë ushtarë politikë. Po kuptojnë, a jeni a një në spaku apo se njëni? Tani zgjuptojmë, ta kam e kemi thënë, spaku për ne është organizatë kriminale, por ne do t'i qojmë aty ke institucioni ku të jenë depozituar se nesër do të ketë organizatë kriminale. Nesër po, nesër do të ketë. Dhe çfarë është? Jo, jo, pritë më zonj, po unë jam sqarova. Aty është një institucion i ngritur. Përbërja e atij është përbërje kriminale, sepse ata i kanë shpallur luftë opozitës dhe jo krimit të korrupsionit. Janë të emruar të zgjedhur aty për të luftuar krimin dhe korrupsionin, por në fakt luftojnë vetëm opozitën. Dhe Noka, sot që flasim, a jeni tërësisht i bindur që enklava është e gjitha kriminale kur flisim për spakun dhe drejtësin? Apo shihni edhe përjashtime sporadike? Jo, nuk shoh as përjashtim. Aty është një ngrehin e cila është e mbushur me shërbëtor të regjimit dhe me armiq të opozitës. Kaq. Nuk ka shërbëtor të ligjit të kushtetuesës aty. Ky është një problemi. Dhe ne, por ne kemi një gjë tjetër. Ne do të çojmë atje denoncime dhe çdo gjë, sepse një ditë ai aty do të ketë njerëz të cilët do të shërbejnë ligjit. Prit, dozë nga ta. Jo, prit. Dhe kur të vijë ai ditë, më keq akoma prit. Ta mbaroj. Kur të vijë ai ditë, miku im, nuk mund se edhe denoncimet kanë afate. Nuk do të kemi mundësi ne të çojmë dosjen e incineratorëve, po të mos e çojmë tani.